Ambasadori e sa për emruar Amerikanë në vend të Angela Price a sot i adorzoj letrat kredenciale presidentit. Në fjallin e saja, jo përkujtoj se si nuk ishte herë e parë që është në shërbim diplomatik në shkup. Nuk e shtuar se si që nga vizite e saj e fundit në vend, ma e Veriut mori vendimet të vështira që e quam për para në rrugën e integrimeve euratlantike. Ardhmja është vërtet e ndritshme, edhe pse vendi po përballet me sfida të vjetra dhe të reja, tha Ageler. Ambasadorja theksoi se shtetët e Bashkuara të Amerikës mbështesin vendin në respektimin e sundimit të ligjit, mundësive të barabarta për drejtësi, rritje ekonomike dhe zhvillim personal. Maqedonia e Veriut po përballet me sfida në themelit e të gjitha këtyre shtyllave. Ashtu si vazhdoni të ecni përpara, shtetët e Bashkuara do të jenë këtu si një partner alat dhe mik, duke kultivuar marrëdhënien që do të më të forta, më të thella dhe më produktive. Përfundoi Ageler, e cila më parë në seancën dëgjimore para senatorëve amerikanë tha se lufta kundër korrupsionit në vend do të jetë prioriteti i saj kryesor.